Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Tema quhet kuvendi jo aktiv, në fakt është pikërisht aktiviteti dhe cilësia e këtij aktiviteti të kuvendit, posaçërisht kësaj legjislature dhe posaçërisht në vitin e fundit, në 12 muajt e fundit, me çka do të merremi në kohën kur në njëra anë flitet për pushime verore, për pauzën ndërmjet sesionit pranveror dhe vjeshtor të kuvendit, në anën tjetër pritet që në kuvend të shkojnë për diskutim çështje vitale më rëndësishme, për të cilave është demarkacioni shpesh i cilësuar, demarkacioni e kufirit me malin e zi është fjala shpesh i cilësuar si kusht themelor për procesin e liberalizimit të vizave, çështje kjo që po zhagitet pas parasysh edhe zhvillimet e fundit në kuvend përfshi zhagitjen e miratimit, vazhdimit mandatit të Uleksit dhe mënyrës se si ka funksionu kuvendi përgjithësi këtyre ditëve dhe muajve. Këtë temë do ta diskutoj me mysafir në studio, deputet të Kuvendit të Kosovës. Fillimisht do të prezantoj Armend Zemaj nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Në muajin e të majtën time fillimisht do të prezantoj Ismail Kurteshin nga Lëvizja Vetëvendosje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë. Nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në studio kemi të Uta Haxhiun. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Albert Krasniqi nga Kipredi. Albert, përshëndetje, mirë se erdhët. KDI atash. Okej, dhe nga të përhershmit në studio kom drejton Selmanin, më jo në KDI. Tash edhe transferat e juaja me Demokraci Plus. Edhe transferat e juaja me përcjell pak punë, po okej. KDI, Demokracia Plus, storia hyrëse në vazhdim, debati më pas. Në një republik parlamentare nuk do shumë mend se parlamenti do të duhet të ishte institucioni më i rëndësishëm, fundja vetëm për anëtarët e kuvendit ose deputet bëhet zgjedhje. Kabinetin qeveritar, presidentin, por edhe funksionarët e tjerë të rëndësishëm pikërisht i zgjedhin deputetët. Nëse kien parasysh kompetencat e kuvendit, do të ishte pritshme që pikërisht ky institucion të ishte vendi i debateve dhe polemikave politike dhe shoqërore nga të zgjedhurit e votuesve. Mirë, po në Kosovë nuk është krejtësisht kështu. Ka një vit që kuvendi i Kosovës ka kaluar në për 2 faza të rëndësishme. E para është gazi lotësjellës dhe mënyrat jo konvencionale të bllokimit të punës së kuvendit nga ana e deputetëve të opozitës. E dyta është faza e mungesës së aktivitetit, mbledhjeve të rralla dhe të dështuara në mungesë kuorumi ose mungesë të shumicës së nevojshme për të kaluar pikat e rendit të ditës, siç ishte rasti me Uleksin si shembull klasik i zvarritjes së çështjeve nga ana e kuvendit. Paralizimi i kuvendit, sikur edhe i ka nxjerrë deputetët nga loja politike, fokusi tani është në ministra dhe zyrtar të ekzekutivit, kurse kuvendi ka mbetur si një levë që mund të përdoret për kalimin pothuajse procedural të çështjeve në dukje vitale politike, si gjykata speciale, asociacioni, demarkacioni dhe çështje tjera të ngjashme. Në studio do të debatojmë rreth asaj nëse po ndryshon roli i kuvendit në politikën e Kosovës, nëse ky rol po zvoglohet apo po deformohet, apo megjithatë fjala është vetëm për një legjislaturë më ndryshe se tjerat. Dhe pikërisht me aktivitetin Zemaj edhe po e nisim, ka shumë kritika që kuvendi nuk është fort aktiv, nuk po mblidhet aq shpesh, ose kjo legjislaturë është më pasive se tjerat, a pajtohesh me këtë vlerësim, nëse po, kush është fajtor për këtë punë? Gjithmonë ka pas kësi lloj debati për kuvendin e Kosovës, aq sa unë kam përvojë tash disa mandate. Çdo herë është pa me sy kritik nga shoqëria civile, nga ata që kanë përcjell punën e kuvendit, rreth dinamikës zhvillimit të aktiviteteve, edhe të peshë politike, çfarë kanë pas vendimet, mbi të gjitha ajo që u potencua dhe rëndësisë së legjislacionit edhe vendimet që janë marrë në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Këto çështje ndoshta kanë reflektuar pak më ndryshe në këtë legjislaturë, ato që unë e kam pa, përpos një ngecës në fillim që ka qenë ajo blokada 6 mujore, një fillim i vështirë i legislativit, edhe pjesa tjetër që gjithë jemi tash koshient ndaj asaj që ka ndodhur dhe blokada shpesh herë edhe punës kuvendit edhe përmes
përmes mjetëve që i ka përdorur opozita. Sido që t'jetë, mendoj që ndoshta është edhe të ndryshimet që kanë ndodhur në udhëheqjen e kuvendit, në një farë lloj pune e re për ndryshim edhe nga vetë rregulloria e punës kuvendit, ndoshta me mendim qasjes pozitive por e cila nuk po lën shajt të mirë apo nuk po lën shije të mirë edhe në opinionin publik, por edhe nga ata që monitorojnë punën e kuvendit. Mbi të gjitha, deputetët pothuajse duken si dytësor, qoftë në aktivitete dhe qoftë në atë që shumë pak shihet karshi debate dhe karshie problematikave të cilat më shumë kanë gjetë hapësirë në mediumet publike se sa ju kanë nënshtruar debatet qoftë në komisionet parlamentare apo edhe në seancat plenare. Sido që t'jetë, mendoj që puna është zhvillu, ka aktivitete pozitive, ka aktivitete që kanë lënë shpresë për të mirë, edhe pse të pjesa legislative, ndoshta unë këtu e kisha arsyetuar një fakt, sepse një numër i madh i ligjeve që është aprovu gjatë pas pavarësisë të Kosovës, ajo që gjithmonë shihet si program politik i një mazhorance plotësim ndryshimi i ligjeve, edhe pse shpesh herë kem pas një numër ndoshta jo ta quaj eksakt edhe të paraqitjes së legjislacionit, i cili jo çdo herë ka kaluar në numrin adekuat edhe nuk e ka marrë vendimin përfundimtar, mbi të gjitha mbaret edhe nga vetë puna e komisioneve, udhëheqësve të komisioneve, edhe deputetëve që janë brenda atyre komisioneve, sepse ka komisione që aktivisht punojnë, domethënë nuk kanë as mungesa individuale, ka komisione që shpesh herë dështon puna për shkak të mungesave, mbi të gjitha ka komisione që ndonjëherë paraprihen edhe nga udhëheqësit, mbaret çfarë opinioni politik apo çfarë të kaluar politike dhe çfarë interesi politik bart. Mbi të gjitha mendoj që kuvendi prapse karshi gjitha këtyne e ka rujt një lloj pavarësie ta quaj kushtetuese, edhe në atë që ne e quajmë të vendimarrës, edhe mbi të gjitha e ka rujt edhe diversitetin politik, qoftë në mazhorancë dhe qoftë në opozitë në shprehjen e mendimeve, marrjen e vendimeve, kryerjen e aktiviteteve, por gjithmonë mbetet që të punohet më shumë edhe të ketë ta quaj intensifikim edhe të punëve dhe të aktiviteteve në bazë të interesave të përgjithshme të vendit. Mbi të gjitha, kuvendi përbehet prej grupe politike, kanë interesa të ndryshme, varet se si e shohin, dikush e sheh një pjesë më aktive, dikush shpreh interes ndryshe, por unë mendoj që mandati kushtetues në këtë legjislaturë besoj që kanë të gjithë vrejtje dhe ato vrejtje janë me vend në shumë pjesë dhe mendoj që duhet të përmirësohen sa më shpejt kjo pjesë që ka mbetë për shkak të interesave më të mëdha që kanë qytetarët e vendit, mbi të gjitha për shkak të interesave që çdo deputet kur e ka marrë mandatin e ka dhënë një betim që do t'i shërbej vendit simas atij betimi dhe simas rregullores së punës. Nëse për këtë punë do të insistoja të kërkonim fajtor. Është fajtore opozita, është kryesia e kuvendit pse nuk i fton mbledhjet, është vetë kryetari i kuvendit, janë vetë deputet që nuk organizohen mirë, subjektet politike që nuk arrin të mbledhin votat për çështje të caktuara akon ne. E ndava në dy pjesë. E ndava ndoshta pak shkarazi e përmend edhe punën e kryesisë dhe të shefave të grupeve parlamentare në këtë fazë ose në këtë mandat. Ka një ndryshim nga ajo e kaluara sepse kuvendi e ka një rregullore, por ajo rregullore jo saktësisht është respektuar qoftë edhe në mbajtjen e seancave plenare apo në thirrjen e seancave plenare. Ka lëvizje datave të ditës së enjte, shpesh herë ka lëvizje domethënë edhe të paraqitjes së legjislacionit, se ne e dimë çdo mbledhje duhet 48 orë përpara të paraqitet edhe ligje dhe kërkesa përpas asaj që janë e lejueshme me kushtetut, dhe kjo pak a shumë ndoshta edhe të deputetët, sidomos të deputetët që janë mësuar me një orar aktiv ose me një orar permanent të mbajtjes së seancave të komisioneve dhe çdo deputet ju e dini që në krahas obligimeve ka dhe ditë veta që merret me elektoratin, me subjektin politik edhe me çështje të tjera. Ndoshta kjo kalon shpesh herë, mbi të gjitha, në fundit deputeti është i obliguar që të marrë pjesë në seancë plenare dhe me mandat dhe me kushtetut. Dhe ju keni pa që jo të gjithë deputet fatkeqësisht qëndrojnë deri në përfundimtar të seancës plenare. U tha që deputetët janë dytësor nga njëherë dhe ata që kritikojnë kuvendin këtë legjislaturë kanë të drejtë. Kush është fajtor për këtë punë? Nëse po pajtohemi të gjithë që kuvendi është më pasiv se sa që skena politike ka nevojë. S'pari më lejoni t'i përmendit disa fakte. Pozita në këtë vend i ka mbi 2/3 e votave, që do të thotë ajo
është edhe përgjegjëse, edhe meritore për mbajtjen e seancave dhe për mirëvajtjen e kuvendit. Mund të merr çfarë do vendimi, bile edhe me 2/3. Ky është një fakt. Konstatimi i shoqërisë civile dhe atyre që e përcjellin punën e kuvendit është se kuvendi nuk i ka përmbushur as 20% të planit të punës së tij. Do të thotë ka qenë tërësisht shumë ka qenë pasiv, jo tërësisht, por një shumë pasiv, sepse nuk e ka kry punën që është dashur me kryer. Tash, fazat, unë i ndaj kështu, në atë fazën e gazit lot sjellës, që sipas me është faza më produktive, edhe ja pse është më produktive, sepse opozita, duke e kundërshtuar, madje edhe e shtyrë që të përdor edhe metoda si që ka qenë gazi lot sjellës, edhe për ne jo as i popularizuar, po kemi qenë të detyruar ta përdorim edhe këtë metodë, kemi penguar aprovimin edhe jetësimin e zajednicës, që është një projekt tepër i damshëm për Kosovën dhe të demarkacionit që po ashtu është shumë i damshëm për Kosovën. Pjesa tjetër është koha kur opozita e ka bojkotuar kuvendin dhe gjatë kësaj kohe, megjithatë në kuvend kanë mbetur 90 deputet. Dhe ata kanë qenë shpesh herë s'kan pas as kvorum dhe janë munduar që fajin t'ia bartin opozitës, edhe pse opozita nuk ka mujt me ndiku në punën e kuvendit, i cili ka pas një numër as të madh të deputetëve, e kjo do të thotë se opozita ose s'ka qenë e interesuar me punu, ose se ka marrë punën seriozisht, ose nuk di çka ka ndodhur, po punët nuk i ka kryer si duhet. Dhe shpesh herë ata jo vetëm që ju ka mungu kvorumi, po seancat nuk i kanë marrë me rregull. Jo vetëm që janë ndrua ajtja dhe është kaluar të premte, nuk mendoj që është problem i madh, po filloi vetëm prej rastit fundit. Seanca e fundit në kuvendin e Kosovës është mbajtur me datën 16 qershor. Sot jemi, më zgabofsha, me 29. Kanë kalu 2 javë, nuk ka marrë asnjë seancë. As nuk ka gaz lot sjellës, një pjesë e opozitës o mrenda, nuk ka asnjë arsye të mos marrën seancat, megjithatë ata që janë përgjegjësit, ata që i kanë numrat, nuk po e kryejn punën si duhet, prandaj edhe shumë punë në kuvend kanë mbetë pa u kryer dhe tash mendoj që është krejt e qartë kush i bart përgjegjësitë për këtë. Edhe në fund, gjendja në këtë kuvend, edhe në kohën e gazit lot sjellës, edhe të bojkotit, edhe tash kur një pjesë e opozitës aty, është kështu sepse kuvendi dirigjohet nga qeveria. Ju keni dëgjuar qeverinë shpesh herë ata duke i përcaktuar seancat, pikat e rënit ditës, duke pru ligje para dite, duke i tërheq pas dite, edhe tash për shembull e dini ultimatumin e presidentit, i cili kërkon që mbrana 10 ditet në kuvend të vjetë demarkacioni edhe atje të aprovohet. Këto informatë që do të diskutohet premte në demarkacionit, s'paku sot e kom dëgju jo zyrtarisht. Ne nuk kemi ende asgjë zyrtare, nuk kemi marrë asnjë ftesë ose asnjë njoftim se do të ketë premten, sot jemi të mërkurën, që do të thotë se edhe këto njoftime ose ftesa aty për aty, edhe këto janë shkelet procedurave dhe nuk janë rregull, siç po ndodh shumë shpesh që ligjet vinë mbrana ditës, mbrana seancës, edhe kërkohet për herë shmangje nga procedurat, edhe kur është e arsyeshme, në shumë të në rasteve, edhe kur nuk është e arsyeshme. Ishte rasti i vazhdimit të mandatit të Uleksit, kërkoi që atë ditë që ka ardhur ligji të aprovohej dhe mandat të takohet komisioni funksional që nuk ndodh në praktikat e kuvendeve askund dhe as këtu te ne nuk ka ndodhur deri tash. Në anën tjetër, AK-ja ka shku një haptutje, po e bojkoton kuvendin. Keni diskutu brenda partit cili ka qenë efekti i këtij bojkoti, a keni ndërmend të ktheheni edhe apo shihni si zgjidhje bojkotimin karshi këtij aktivitetit madh të vogël që ka kuvendi? Aleanca është vendosur në kundërshtimin e 2 marrëveshjeve për të cilat ne kemi dhënë kontributin ton për t'i pezullu jetësimin, pra për ta ndaluar jetësimin e atyre 2 marrëveshjeve nënshkruar nga Isa Mustafa dhe Hashim Thaçi. Jemi të vendosur që të fuqimisht t'i kundërshtojmë deri në fund, ashtu sikur se kemi dalë nga kuvendi, kemi dalë një zëri si subjekte opozitare,
dhe kemi thënë që ne nuk do të vazhdojmë atutje nga se kërkesat tona dhe ma shumë se 205.000 qytetarëve kanë qenë që këto dy tema, pra çështja e asociacionit komuna me shumicë serbe dhe demarkacionit me Malin e Zi, të hiqen krejtësisht nga tavolina. Ne nuk kemi pa në një ndryshim për kundër veprimeve tona, ashtu sikur si i tha dhe Ismaili, që gjatë asaj periudhe ne kemi arrit që gjykata kushtetuese të merr një vendim, pra dhe të tregoj që ajo që ka nënshkruar Isa Mustafa ishte në kundërshtim me kushtetutën e vendit. Mirë po çështjen e demarkacionit e kemi që sillet çdo ditë në tavolinë dhe me arsyetimet e atij që normal ka bo shkelje dhe ka nënshkruar, ka qitë nënshkrimin e vet, ai mundohet, pra, Hashim tha që mundohet që ta sjellë në kuvend, ne pa dyshim jemi fuqishëm në kundërshtim të kësaj teme dhe nuk po ndalemi asnjëherë, çdo ditë, pra ka kalu gati një vjet që neve jemi në terren, mirë kishte qenë që këto dy tema pra të hiqeshin dhe kemi shumë punë tjera që presin e prekupojnë qytetarin e vendit, kemi shumë ligjet e tjera që është dashur të punohen dhe të miratohen, mirë po nuk jemi për të punu, për të thënë se po punojmë, edhe për të miratuar ligje shkeleshko, sikurse edhe ka ndodhur. Keni qenë edhe ju dëshmitar që në periudhën kur ne kemi kundërshtuar pra këto dy çështje janë miratuar një shumicë ligjesh shkeleshko. Domethënë pa debate, pa kurrë, thjesht konsideroj që ajo është ma dëm se sa të miratohet një ligj. Ka dhe shumë çështje të tjera, ka dhe ligje që sot nuk vinë kuvend, pikërisht për shkak se nuk janë bë pazaret me listën serbe, siç është ligji i arsimit lartë, i cili kërkon edhe 2/3 e listës serbe, pra të votave të minoritetit serb, dhe nuk e ka guximin qeveria e Republikës Kosovës që ta sjellë as ligjin për arsimin e lartë në kuvend, po edhe shumë çështje të tjera, pra pazaret me listën serbe bëhen vetëm kur janë për interesa personale, sikur se ka qenë rasti i zgjedhjes së Hashim Thaqit, president i vendit. Këto pazare po ndodhin fatkeqësisht në dëm të Kosovës dhe këtë ne nuk mund të themi se do t'i mbyllim tani sytë të kthehemi në kuvend. E kemi dhënë një herë fjalën tonë, nga se nuk ka ndryshuar diçka, sigurt kishte ndryshuar diçka, normal se neve ishim kthyer dhe kemi shumë çka për me bisedu, por e themi edhe një herë, çdo ditë neve si deputet jemi në terren, çdo ditë kemi punë aktive në terren, nuk do të thotë që janë me media krejt, sepse mas pakti ka nevojë qytetarët e vendit të na shohin neve në media dhe në përtubime në lagje apo deg dhe në ndeg të strukturave tona, por e kemi një mbështetje shumë të fuqishme në kundërshtimin e këtyre dy marrëveshjeve. Dhe do të vazhdojmë deri në fund, pra me çdo formë që këto dy marrëveshje, konkretisht në këtë rast, çështja e demarkacionit mos jetësohet. A e dëshmojnë shifrat këtë punë që u diskutu nga ana e deputetëve? Kjo është ideja, u fol për 20% realizimit planit, kanë të drejtë ata që kritikojnë. Njëkohësisht kemi pa praktika që nuk janë prej ma të mirave ose ma të frytshmeve, duke përfshi prej mënyrës se si është votu gjykata speciale, deri tek këto të fundit, po edhe kjo me gaz lëcjellës. Çka realisht thonë nëse monitorohet statistikisht kuvendi? Po, deri të lartë, ndoshta është mirë me nis pak me pozitivitet edhe debatin kur të folim për kuvende. Do të thonë që kuvendi është për institucione më transparente në raport me institucione tjera shtetërore. Edhe puna e kuvendit, edhe kritikat që mund të adresohen nuk do të thotë që prekin gjithë deputetet apo gjithë komisionet parlamentare, për shkak se ka dallime, ka deputet që janë shumë aktiv dhe vërtet përpiqen që ta dhenë më të mirë nga vetja, sigur se ka të tillë që nuk kanë fare interesim për punën që po ndodhet në kuvend. Nëse e ndajmë në këto 3 funksionet kryesore të kuvendit, që është ai legislativ, mbikëqyrës dhe përfaqësues, atëherë në mund të themi që në aspektin legislativ ky vit, por edhe gjithë kjo legislatur nuk ka arriti për mbush kriteret cilat ose ato pika cilat e ka tentuar që t'i bëjë me planifikime. Për shembull, këtë vit kemi vetëm 25 ligje të cilat janë miratuar, prej 130 projekt ligjeve të cilat janë paraparë që të miratohen gjatë këtij viti, apo në përqindje 19%, kurse 80 ligje nuk janë sjellë fare nga qeveria në kuvend.
dhe këtu kemi të bëjmë me një varësi komplet të kuvendit nga qeveria. Sado që qeveria t'i dërgoj projektligje kuvendit, aq do të ketë punë për kuvendin, për shkak se kuvendi ka harru që e ka dhe një drejtë që është ajo që vetë të merë dhe të marrë iniciativa ligjore. Vitin e kaluar ka qenë vetëm një projektligje i cili është miratu me iniciativë të kuvendit. Madje kemi dhe informata zyrtare në faqen e kuvendit, ku thotë që kjo është përgjegjësia e qeverisë t'i sponsoroj ligjet. Pra e harron një drejt duke mos e ushtru si të tillë. Saj përket seanca plenare, janë mbajtur vetëm 14 seanca gjatë këtij viti, duke i përfshirë edhe seancat solemne që kanë qenë përzgjedhjen e presidentit, kurse vetëm muajin maj të vitit kaluar janë mbajtur 10 seanca për një muaj. Kështu që kjo është një masë krahasimore me pas sa mrapa është këtë vit me vitin e kaluar. Pjesëmarrja e deputetëve në seanca ka qenë njerëzisht e vogël, janë vetëm 4 deputet nga 120 që kanë marrë pjesë në gjitha seancat të plenare në këtë legislaturë të kuvendit, krejt tjerë kanë mungesat të tyre. Kurse ne vetëm një seancë ku kemi marrë numrin e deputetëve të cilët janë nënshkruar, por nuk kanë qëndruar deri në fund të seancës, ka dalë që kanë qenë 19 deputet cilët janë nënshkruar në listat, por nuk kanë qëndruar deri në fund dhe si pasojë e seancës ka dështuar të mbahet me mungesë të quorumit. Pastaj pyetjet parlamentare është një mekanizëm tjetër që deputetët kanë në dispozicion për ta mbikëqyrë punën e qeverisë dhe këtë vit kemi vetëm 36 pyetje parlamentare, kurse vitin e kaluar kanë qenë dikon 216 pyetje parlamentare. Prej tyre 27 kanë marrë përgjigje nga ana e kabinetit qeveritar, pjesa tjetër janë injoruar. Është interesant që gjatë kohës kur opozita bojkotonte punën e kuvendit, gjitha pyetjet parlamentare deputetëve kanë marrë përgjigje prej kabinetit qeveritar. Këtu ndoshta vlen të përmendet është ministri Imet Ramani, i cili është kryeministra më të përgjithshëm dhe ai i cili u kthen përgjigje në pyetjet e deputetëve, po ashtu edhe ministri Arsen Bajrami, ministri i arsimit. Këtu kemi pak ngjecje nga ana e deputetëve të cilët përfaqësojnë komunitetet në Kosovë. Lista serbe për shembull ka parashtruar vetëm 2 pyetje parlamentare, kurse 6 plus asnjë pyetje parlamentare deri më tani, që tregon për një mungesë të interesimit për çka po ndodh në këtë vend. Kurse 50% e deputetëve nuk e kanë marrë mundin asnjëherë të parashtrojnë asnjë pyetje parlamentare ndaj kabinetit. Njëjtë është raportimi i ministra në komisione, shpeshherë injorohen, deri më tani kanë qenë vetëm 8 ministra që kanë raportuar në 11 raste. Gjysma e komisionit nuk kanë ftuar asnjëherë ministër, shpeshherë injorohen. Javën e kaluar kishim disa ministra të cilët as nuk ju përgjigjen ftesës së komisionit, apo as nuk kthejnë përgjigje që nuk do të mund të marrin dhe mbledhja organizohet vetëm për atë raportim të ministrit. Po ashtu, deputet janë të paprigatitur në shumicën e rasteve për mbledhjet të cilat mohan, sidomos kjo vret në komisione. Rasti i fundit ishte me komisionin e bujqësisë, ku ishte vetëm një pikë e rëndë i ditës, dhe ajo pikë nuk mundi të shqyrtohej për shkak se asnjë prej anëtarëve nuk e kishte lexuar projektligjen. Dhe u dash që kjo mbledhje pastaj të shtyhet për një herë tjetër. Pra ky është niveli ku aktualisht gjendet kuvendi, që është ato margjinat e fundit, cilat besoj që ka qenë asnjëherë në këtë gjendje. Edhe diçka është interesante në këtë punë që para zgjedhjeve kemi thënë që legjislatura e kaluar është më e keqe e mundshme. Edhe statistikisht e kemi një edhe më të keqe. Në fakt njëri prej konstatuesve të tillë, njëri prej konstatuesve të tillë kam qenë unë, sepse kam qenë shumë afër mbikëqyrjes punës Kuvendit të Kosovës për gati një dekadë. Megjithatë kam thonë mbasënej që sikur e keqja s'pas ka fund, se pas mi prek fundin akoma dhe degradimi po vazhdon. Gjitha statistika që Alberti tha, unë pajtohem por cili është elementi i përbashkët i keq kësaj. Është një tendencë degradimit të këtij institucioni, devalvimit të këtij institucioni në sistemin politik dhe institucional që kemi ndërtuar. Nga kush? Menoj nga partitë politike. Nga partitë politike dhe sidomos ata të cilët kanë pozita ekzekutive, sepse ata të cilët kanë pozita ekzekutive më spaku i konvenon që të ketë një institucion i cili kontrollon shumë, i mbikëqyrë në mënyrë të vazhdueshme ose i bën presion për të punuar më shumë. Ne po flasim në kontekstin e ligjbërjes, po supozojmë, domethënë qeveria është fakt që është sponsorizuesi më i madh, pas më thoni vetmi. Po megjithatë, kërkush se nalt Kuvendin e Kosovës që e para sponsoroi ligje, e dyta ta marrin presion të vazhdueshëm qeverinë që më i sjell ato ligjin në Kuvend. Kush nuk mirret me këto çështje. Roli tjetër që lidh mandatin e deputetit, përfaqësimi i interesave të njerëzve që kanë votuar.
cilat janë temat më të rëndësishme në këtë vend që po diskutohen që një vit të gjysmë përpas demarkacionit dhe asociacionit. Në sfundmi patëm raste me na uvra, me na mbyt fëmijët si rezultat i papërgjegjësisë institucionale të institucioneve lokale dhe qendrore. 3 fëmijë humbën jetën në Kosovë për shkak të papërgjegjësisë publike të njerëzve që udhëheqen me këtë vend. Kush smirret me ta? Në ndërtohet një vaj lugine të diellit atje. Kush smirret me ta? Kalon me 2 minuta fjalim të një subjekti, të një deputeti dhe me kaq përfundon. Kemi diskutuar një tema të kota madje kemi marrë me orë të tëra, ndërkohë problemet kruciale, cilat mendoj që janë shqetësim për njerëzit në Kosovë, nuk po trajtohen për fatin e keq, dhe po them, kemi definitivisht një çështje cilën unë po e shoh vendin e Kosovës të marginalizuar procese. Mos më thonë që është shndruar spektatori i proceseve të mëdha politike në Kosovë, po është marginalizuar. Saqë as po është e rëndësishme me u taku, as po shohin të rëndësishme as deputetë e partive në pushtet dhe në opozitë, më organizojnë interpelanca parlamentare, tema të ndryshme për me diskutu, nuk janë tema të vetme demarkacioni dhe asociacioni. Pa dashur me humbë rëndësinë atyre temave. Megjithatë, jeta e njerëzve cilët po jetojnë në Kosovë sikur po tregon që po degradojnë çdo ditë, ndërkohë ata cilët janë në kuvend kanë zgjedhur që ta neglizhojnë, hajtë se mirë jemi. Ndërkohë, për shembull, unë po e shoh edhe partitë politike në pushtet kanë një farë komoditeti, sepse nështë është edhe një çështje pak sa për të kuptuar, sepse të qenë një pushtet, ti ki qef mos më të pengu kërkush, jenë ujra qetë, ashtu pa çka që parlamenti përsëri nuk do duhet shihej në atë kontekst, por partitë politike opozitare unë mendoj që kanë bërë zgjedhje të gabuara, sidomos me dalin nga kuvendi. Dhe tash shumica ose një pjesë e tyre vazhdojnë akoma me qenë jashtë kuvendit. Nuk e di si mund bëhet politik, si mund të ngritën çështje, si mund bëhet në llogari një qeveri, si mund të adresohen shqetësimet e njerëzve në për tribuna, në për oda, në për takime të tilla. Ti mund marrësh mendimet njerëzve, mund të mobilizosh njerëz eventualisht për një protestë 2. Zgjidhjet këtë vend bëhen vetëm në institucione dhe përmes institucioneve. Ky vend marrë në llogari dhe në përgjithësi vetëm përmes institucioneve dhe në institucione. Tendenca për të ikë për institucionet më tepër është se një tendencë për me ikë përgjithësive politike që të iki. Jo për me bërë zgjidhje politike. Madje edhe dorëzimi i mandatit deputetit nga ana e kryetarit të AKS në këtë rast ka duk një veprim absolutisht jo logjik dhe i pamenduar mirë. Po e përdorin në thënie të huazume, ku thuhet që ajo që lindë është trembër, edhe nuk e drejton koha, ajo vazhdon të rritet si është trembër. Procesi elektoral i cili doli në vitin 2014 dhe më pas për 6 muaj kriza politike që nuk arritën me kriju institucionet, definitivisht pasojat e saj po i korrën edhe sot. Asesi ku as po arrin me vendos në binaret e vetë këtë institucion, dhe jo vetëm këtë institucion, sepse unë po them, kuvendin e shoh institucionin e vetëm politik me shumë divergjenca mbrana, por të rëndësishëm këtë sistem politik nuk ka tjetër. Qeveria, presidenti, këto, krejt janë në llogaridhënie një farforme të drejtë për drejtë ose të tërthor nga ona e kuvendit. Dhe kuvendi çfarë ka zgjedhur? Ose të hesht, të pushoj, të mos miratoj ligje, por për fatin tash për mendimin tim fatin e keq, vazhdojnë me gëzu disa privilegje, disa paga të mira, të cilat madje i kanë lakmie edhe vendet e rajonit. A ka tendencë nga krerët e subjekteve politike në koalicion që ta zvoglojnë rolin e kuvendit dhe ta minimizojnë rolin e deputetëve individualisht? E tash, kjo është një temë, për mendimin tim, pak ma ndryshe duhet shtrohet. Edhe po flas edhe për përvojës time, besoj që edhe kolegët e mi këto do t'japin një mendim rreth kësaj se edhe rreth rolit të kuvendit, po mbi të gjitha mandatit deputetit. Ajo që ka kam pa unë si fillestar, si deputet i zgjedhur me votë lirë dhe me listat hapura, ka qenë një tendencë e asaj nomenklaturët, asaj kohet të mikut që të zgjedhjet e popullit mos më qenë të veshur me pushtet, apo mos më qenë të veshur me pushtetin e votës mbi të gjitha edhe të fuqisë politike që ta prezantojnë në kuvendin e Republikës Kosovës. Fatkeqësisht kjo më duket që është përcjell edhe në hapa të tjerë mbi të gjitha edhe pas pavarësisë së Republikës Kosovës. Këtu ndoshta është edhe një çik kritik edhe shoqëria civile, sepse në monitorimin e punës kuvendit apo të institucioneve në përgjithësi, domethënë rol primar kritik në punë, në angazhim, në privilegje dhe gjitha këto është nënshtruar kuvendi. Ndërsa shumë institucione tjera që fatkeqësisht
domethënë kanë pas shkelje, kanë pas privilegje, kanë pas mos punë, mos aktivitet, pothuajse janë mbet në hijen e kësaj. Mbi të gjitha, ka njëherë mund të duket edhe një nuancë e leadershipit politik, forcës së tyre politike, që grupi parlamentar tjetë vetëm në surveyim të udhëheqjes apo mbi të gjitha të politikave të tyre. Domethënë kjo është qartë e vërtetur, jo të një grup parlamentar, po të gjitha grupet parlamentare. Edhe këtu mund të japin shembuj edhe të ndryshëm, po kjo nuk është esenca. Esenca është se si dalim nga kjo situatë, sepse ne kemi shembuj të mirë dhe kemi shembuj të këqij. Deputeti përmendëm këtu edhe gjatë debatit, fuqia e votës 2/3. Po, mirë, është fuqia e votës, është 2/3, edhe për temat e rëndësishëm, edhe bojkoti, arsyetimi i bojkotit. Nuk mund të arsyetohet kjo për një fakt. Pse? Sepse po mos ekzistojë një frymë e bashkëpunimit që për temat nacionale të ketë një konsenzus përgjithshëm, majoranca e ka pas gjithmonë mundësinë që me 2/3 edhe në mungesë të opozitës me marrë vendime të ndryshme apo të llojit tillë siç janë demarkacione apo asociacione. Edhe kjo duhet të jenë gjithë të vetëdijshëm. Edhe në mungesë tash, domethënë unë mund ta jap parashikime, është zgjedhje politike, është zgjedhje një grupit politik se si e sheh kuvendin e Kosovës, se si e sheh punën e saj. Mbi të gjitha duhet truhet ndoshta edhe ajo gjuha, sepse kem pas deklarime deri tanishme që ky kuvend është jo legjitim. Nuk ka kuvend jo legjitim, nuk ka mandat jo legjitim, sepse mandati është dhënë për zgjedhje, vendet janë të fitura, mbi të gjitha, kjo e bën edhe rrit edhe nivelin e demokracisë, sepse mandati i deputetit është i lirë dhe nuk i nënshtrohet asnjë lloj detyrimi. Mirë, po kur folem për diktat të subjekteve politike, po flasim për rastet që dihem botërisht zemaj të tipit deputetët caktuar të cilët e kanë ndru mendjen të gjykata speciale. Kanë deklaruar publikisht që do të votojnë kundër, dikur kanë votuar pro. Çdo deputet, zgjedhja e presidentit në këtë kuptim legitimiteti kontestohet. Çdo deputet është i lirë në deklarimet e tyre. Mbi të gjitha, çdo deputet vjen peni subjektit politik. Kur kush në kuvend të Kosovës nuk është ardhur i pavarur. Domethënë, ai mund të paraqet mendim të pavarur. Nesër mund të thotë, unë jam i pavarur, po me rregulloret punës, dhe me kushtetuar me këtë ligj është pa grup, jo i pavarur. Domethënë, nuk është në atë aspektin e pavarësisë, sepse asnjë deputet nuk ka hyrë pavarur në kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe ndonjëherë, domethënë, njerëzit mund të kenë vendime individual, po mbi të gjitha mund dalin me një mendim grupor. Edhe kjo është normale, është demokratike, dhe tash nuk mundesh me akuzu dikon as me ataku dikon, pse gjatë rrugtimit ti politik mund të pas ka pas një qasje ndryshe dhe tash ju ka përshtat politikave subjektit vetë politik. Dhe kjo nuk ka asgjë të keqe. Nëse dikush është pro gjykatës speciale, ka pas një mekanizëm të madh, ka pas një grup madh deputet që kanë qenë kundër, po tjetë shumica kanë bizotruar dhe normal që në fundit deri van edhe të vota. Unë po e shoh se neve duhet ta ndrojmë imazhin e kuvendit. Domethënë, këta deputet, kjo legjislatur, se si ndrohet, duhet rritet aktiviteti. Opozita këtu e ka një mungesë, edhe kjo po lën shije edhe pasivitet të vazhdueshëm. Pse? Sepse i përmeni kolegi shumë drejt tri mandatet kushtetuese. Përfaqësimin mirë, po përfaqësojmë, po debatojmë, po mendojmë që po i përfaqësojmë interesat e qytetarëve ashtu siç e sheh çdo njeri. Po mbikëqyrja është më rëndësie. Mbikëqyrja e ekzekutivit e cila nuk po lejohet dhe nuk është lejuar në masë të madhe nga deputetët dhe nga veprimet e opozitës. Pse? E kem për shembull dhe e mira e kuvendit është se është transparence, çdo gjë që thuhet, shkruhet, çdo kush mund ta dinë, edhe deputeti individual sa punon, sa angazhohet, cili është diskutimi i tij për listë dhe për gjithë atë. Mund kujtohet ligji vitin e kaluar, ligji për buxhetin. Të them me sinqeritet më të madh, edhe është ato janë edhe publike. Më shumë ka pas diskutime dhe propozime nga deputetët e opozitës se sa nga deputetët e opozitës. Dhe në këtë aspekt, po të lejohet mundësia e një debati të mirëfillt, edhe kërkesa që të kemi të shtrume llogaridhanin çdo herë, edhe nga ministrat për shembull, ose nga agjencionet, unë mendoj që do të rritet edhe produktivitetit, edhe qytetarët do ta ndrojnë edhe perceptimin që e kanë tash për kuvendin e Kosovës. Sepse unë mendoj që nga kuvendi i Kosovës derivon edhe perceptimi për gjitha institucionet tjera. Edhe ato që janë të pavarura dhe ato që janë kushtetuese. Pse japin llogari kuvendit? Sepse ju i shihni, domethënë vetëm kohën e fundit, shumica e raporteve të agjencioneve që janë edhe kushtetuese, edhe janë të pavarura, kanë kaluar përmes kuvendit pothuajse pa u vërejtur fare. Dhe tash, ju gjithë e dini se çfarë
pagesa shkan, çfarë shumat parave dhe çfarë vendime marrin ata. Domethënë që komplet e ndrojnë edhe e kanalizojnë edhe jetën edhe zhvillimin ekonomik të vendit. Domethënë këto janë shumë tema që unë mendoj që pozitë dhe opozitë, mazhërancë, çfarë është tash, edhe qeveri duhet ka hapësinë për punë, ka hapësinë për angazhim dhe deputetët janë ata që mund ta shtyjnë edhe kryesinë e kuvendit. Ne kemi një kryesi të kuvendit, për mendimin tim, mendoj që ndoshta është pak më burokratike në aspektin edhe procedural edhe kalon shihet jo të mirë edhe të vetë deputetët, edhe të vetë përfaqësues tanë. Kemi shefa të grupeve parlamentare që jo rallëherë shihen që janë të varur nga kryesia e kuvendit, edhe pse fuqia politike është tek ata, jo sepse kryesia është me mandat administrativ sipas kushtetutës, dhe kjo po tregon qartë se ne kemi nevojë për ndryshim, edhe në nuancë, edhe në veprim, edhe në diskutime, edhe në vendimmarrje. Mbi të gjitha, interesat e përgjithshme duhet shihen pak më ndryshe. Deputetja e dha një shembull, tha shkaku i pazareve ta përmendim mos të mikë që kjo se ka bëj shumë të lidhën me legjislacionin. Ne kemi një përbërje të tillë të kuvendit të Kosovës. E kemi një kushtetutë, edhe cila edhe sanksionon edhe miratimin e ligjeve, çfarë është edhe ndryshimet kushtetuese. Kjo është ajo çka e kemi. Vllash Zoti që në të ardhmen na krijohet mundësia që të ndryshojmë edhe të shprehet vullneti lëshën. Për Zotit me shpika jo, ju i bëni ligjet, ju e ndroni kushtetutën. Po tash s'po mbarat këto politika të mëdha globale, s'po mbaran veç për Kosovës, se të ishim konë superfuqina, se kishim lënë ashtas Britaninë e Madhe me dal prej BE-s. Po sido që tjetë po jemi pak më ndryshe edhe nuk po mbaran këto ndryshime të mëdha, s'po mbaran prej politikës tonë, po flasim përgjithësie. Komisionet duhet të jenë shumë më aktive. Është për të ardhur keq që deputetët mund vinë pa përgatitur në mbledhjet e komisionit. Është për të ardhur keq që një deputet nuk e din për 2 javë se cili është rendi i ditës dhe çka ka më diskutuar në komision. Dhe mbi të gjitha, është për të ardhur keq ku një deputet gjatë gjithë mandatit i ka 2 diskutime në Kuvend të Kosovës, ose e ka 1 ose asnjë. Dhe i merr edhe 15.000 vota, i merr edhe 15.000 vota në zgjedhjet tjera. Domethënë ka edhe kësi raste tjera, po kjo është demokraci, kjo është vullneti i njerëzve, edhe mbi të gjitha, kjo është edhe pjesa e lojës politike që zhvillohet. Po pajtohemi që është kuvendi pasiv, po me këtë tendencën e zemajt që një pjesë përgjithësisë t'ja hedh opozitës, kam pak problem. Nëse e kanë shumicën, do duhet ta bartnin edhe shumicën e përgjithësisë. Sidoqoftë, a mendoni që opozita ka fajle, themi, në krejt këtë situatë që e kemi aktualisht? Një pjesë të fajt. E qartë. Ka fajt, është një pjesë të fajt. Spori, më lejoni që të lidhem pak me atë konstatimin e Albertit se gjatë këtij viti janë bërë më do kështu thënë 36 pyetje dhe qeveria është përgjegjës në 27. Unë po thëmë me përgjësi të plotë që unë personalisht me dorën time, gjatë kohës sa kemi qenë bojkoti, kam shkru 20 pyetje parlamentare, kom kërku përgjegje me shkrim. Këto mund të vërtetoni atje në ato sekretarien e kuvendit, dhe pra po e thëmë me përgjësi të plotë, morale edhe ligjore, se i kom morë vetëm 2 përgjigje që 10%. Edhe po ju tregoj pe i kujti kom morë përgjigjet. Një përgjigje e kom morë prej ministreshës së tregtisë dhe industrisë Hikmete Bajramit, dhe përgjigjen tjetër e kom marrë prej ministrit të pushtetit lokal të Jeftiqas, po prej ti. 90% pyetjeve të mia nuk kanë marrë përgjigje. Edhe në përgjigjet që i marrim, e që kanë të bëjnë me mbikëqyrje, që asësi janë këtu deputet, është këtu zoti Zemaj që ka qenë në seancën e fundit, kur është e koha pyetjeve parlamentare, aty është 1 ose 2 ministra, kryeministri si zakonisht mungon për herë, edhe unë kisha edhe një pyetje për këtë ministrin Abrashin lidhe me disa pensionet të Zvistrës, edhe përgjigja ishte nuk është mirë me bo forcë zhurmë, tha, shka po mendon ti me këtë që nuk o mirë me bo zhurmë, tha, këtë përgjigje ta e mënyrë private. Merra me men ministra çfarë drejte, i mësojnë deputetet që nuk o mirë me bo zhurmë, dhe të nuk o mirë me pyet, edhe mandej donë me na përgjegjë privatisht ministri që unë e aj privatisht nuk njemi. Absolutisht se një privatisht, bile her i thonë një tjetrit mirë ditë, arë që themi se kur s'kemi pas raporte private me te. Do thotë, është një arrogancë e tepruar, jo vetëm që nuk pranojnë me u përgjegjë, po janë tepër arrogant. Edhe ministrat, e në kryet tyre është kryeministri, edhe nëse dikush ka bo pyetje parlamentare, është opozita që ka bo dhe përgjigjet, ose si merr fare,
ose edhe kur i merr disa përgjigje më tepër filozofike, nuk përgjigjen në çështjen konkrete, po thonë diçka që mund të regjistrohet si përgjigje, po nuk është përgjigje fare. Unë mendoj që kjo është forma e mbikëqyrjes dhe nuk e di në çfarë mënyre opozita, nëse nuk kontribon në mbikëqyrje, sepse s'po i jepet mundësia me marrë përgjigje dhe me mbikëqyr, nuk e di si mund ta pengon dikën që ta mbikëqyr pushtetin, me që deputetët e pozitës, shumica prej tyre konsiderojnë që nuk është mirë me ngushtu këta që i kemi në përpartije, me ju bo pyetje se mund të krijohen edhe probleme partijake, po megjithatë është ajo problem i tyre. Roli i kuvendit tani më është i minimizuar dhe unë mendoj që për këtë fojën e kanë deputetët. Nuk mund t'ja hedhin fojën askuj tjetër përveç deputetëve. Deputetët të cilët pranojnë ose presione ose pazare. Disa pranojnë presione, ose ki me bon këte, ose nuk të t'jesh në listë, ose dikuj premtojnë që ta rahatojmë në një familjar, bojmë kështu edhe bojmë ashtu, edhe koqa së në nështejime. Unë mendoj që bile kjo e dyta është ma tepër po lunë rol, sepse kjo ka ndodhë edhe me gjykatën speciale, edhe me presidentin, nuk është shumë, mund tjetë edhe ajo qëndrejmë e partijës, po deputetët nuk mund t'ja arsuetojnë veprimet e veta që unë e bona këte se kështu më tha partia. Deputeti është krejti pavarur, është sovran vendimet e veta dhe përgjësi i jep vetëm votuesit dhe nuk jep as shefit partijës, as kuj tjetër, po të ne po e bojnë këto njerëzit për shkak të interesave të tyre, qoftë nga frika se do të marginalizohet në mandatin tjetër, ose në qoftë nga levërdia që ja ofron dikush dhe mandej e shfrytëzon atë për të mira materiale ose çfarë do qofshin ato. Po kërkohet konsenzus për çështje të mëdha kombëtare, po kërkohet me vonesë. Konsenzusi është kërku pas të nshkrimi, domthonë që thot populli o fal Bajramit tash, hajde mirëmi vesh për ato që i kemi nënshkru, po mirëmi vesh që t'i kalojmë, jo të mirëmi vesh që t'i shqyrtojmë, e t'i rishqyrtojmë, nëse ka nevojë edhe t'i kthejmë mbrapa. Ka dhe qëndrime që lënë natyrisht, mundësinë e rishqyrtimit. Ka edhe sinjale pozitive nga dy subjektet që janë në pozit, për shembull, është për mu shumë e rëndësishme deklarata e shefit të grupit parlamentar të PDK-s, i cili thotë se via demarkacionit, kjo që është nënshkruar, është 5 kilometra brenda teritorit Kosovës. Unë e konsideroj atë deklarat jo individuale, mendoj që ajo është ma shumë se individuale, se del nga goja një shefit të një grupi parlamentar dhe një njeri cili e një mirat pjesë të vendit dhe disa deputet tjerë që kanë rol të rëndësishëm në atë subjekt, si që po ndodhë edhe në subjektin tjetër, në LDK, ku i kemi dy njerëz ekspert, të cilve unë ja u kom lezu shkrimet, është profesori Bulliqi, i cili ka dalë bashkë me kolegët e tyre edhe me një tekst i cili mire spjegon se demarkacioni është shumë gabim, po ashtu është edhe një gjeodet me profesion, është magjistër i gjeodezisë Murat Hoxha, i cili po ashtu e ka bo një shkrim dhe a e hellë poshtë metodën që është përdor në demarkacion bazuar në ngastrat kadastrale. Kështu, në një farë mënyre, ka sinjale se kolegët deputet nga pozita gradualisht po e shqyrtojnë disa prej tyre, e mandet disa prej tyre edhe po e kuptojnë se kjo që ka ndodhë është gabim. Që i vjen që prapë kuvendit do tjetë një farë korrektori i gabimeve të qeverisë nëse dëshmohet që është gabim demarkacioni? Edhe qatë rol do të me pas kuvendi do të me lutë qatë rol. Kuvendi është ajë që le mbikëqyrë qeverien edhe e korrigjon qeverien. Ajo duhet të ratifikohet. Po, nëse kishë kalu letë dhe pa zhurmë, kishë kalu gabimisht nëse konstatohet. Nuk ratifikohet nëse vërtet deputetët janë në kryet të detyre, sepse tani më, me dokumentet që janë botuar, shihet hapur se aty ka ndodhur një gabim, edhe gabimisht po plasohet në opinion një konstatim që opozita është kundër demarkacionit. Jo,
opozita është për demarkacion, po jo për lëvizje të vijës kufitore. Na jemi në del kufini aty ku është, gjithë bashkë bojmë konsenzus edhe votojmë. Po me hum 8.000 hektar ku po mendoni që është vendoset edhe flamur atje madje. Në anën tjetër është një farë tendencë interesant, mund të vjen demarkacioni të premtën e përmenda presidenti ka kërku që të vjen brenda ditësh, ministri integrimeve evropiane ka parlemru që vjen korrekt. Vjet njëjtë, në pikë të verës është votu edhe gjykata speciale, edhe asociacioni komunave, si vjet tentohet që demarkacioni, disi tentojnë, s'po them të kontrabandohen, po të kalohen për të shpejt këto temat që janë vitale dhe më pas prodhojnë pasoja, zonja Xhiva, pajtoni me këtë punë. Duke pa rolin e presidentit aktual, Hashim Thaqit, i cili tani ma nuk është edhe kryetari i subjektit PDK-s, pra, a i mas fakti është dash tash të mirët me presionet e deputetve për këtë çështje. Unë, kur jemi të përgjithësia deputetit, du me thonë që flasë në emrin tim, po edhe në emrin e grupit parlamentar, që deputet të aleancës nuk e kanë asë një profesion tjetër. Aktualisht, pra, nuk ushtrojnë asë një pun tjetër, po që jenë deputet, për gjithë deputetet e grupit parlamentar, pra nuk punojnë asë një institucion tjetër. Për dallim nga shumë deputet që kanë 2-3 puna dhe nështë e shojnë edhe 2-ore apo 3-ore punë e kuvendit. Kur jemi të përgjithësitë e deputetit, mu nuk më kanë votu qytetarët e vendit për të dhënë për të shi tokë, pra, të Republikës Kosovës. Unë nuk besoj që asë një qytetar në vend nuk e ka votu asë një nga deputetet për të bëjë si pazare. Në këtë rast, teknikisht ministria jashtme e ka nënshkruar marrëveshjen, po du me thonë që deputetet, para se me ardhë aty, sepse kur të vim të çështja e votimit, unë nuk e kam besimin që mund të ndodhë që kjo të mos votohej. Kemi pas pra 2 raste që u përmendën më herët, çështjen e gjykatës speciale, po atë çështjen e presidentit, e cila ka ardhur pra si rezultat i presioneve që fatkeqësisht deputetet kanë ndrru edhe mendimet e tyre që i kanë bërë publike. Prandaj në këtë rast, unë mendoj që edhe zoti Zemaj duhet të arrit presionin si deputet që ka ardhur nga Dugagjini, sepse ky më mirë nështë edhe se unë e din, sepse mos them 90% qytetarëve të banorëve të Strelcit i kanë atje e pronat, e din saksisht ku është kufini, duhet të arrit presionin brenda subjektit vetë, t'i bashkohet pra dhe zotit Bulliqi edhe të tjerëve, që ta hekin nga rendi ditës, ta kthejnë në pikën 0. Kjo është konsensusi. Përderisa në këtë rast neve mund ende kemi temë, pra do të vjen sot, do të vjen nesër, e nuk bëhet presion që kjo të mbyllet një herë për gjithmonë. Atëherë t'i kthejmë punës në kuvend që kemi thash edhe shumë çështje të tjera. Me një rast, nga zonja Xhiva, ma e përgjigjen ma vonë. Me një rast, do më thonë, neve atë punën tonë të opozitës që e përmendëm edhe ma herët, unë konsideroj që është mirë që dikush nështë edhe një vjeti duhet për me kuptu që disa kilometra pas ka lëviz kufini, sikur se ka ndodhur me shefin e grupit parlamentar të PDK-s. Thonë ma mirë vonë se kur. Mirë, po në këtë rast më kisha lutur gjithë kolegët e mi deputet të pozitës, që sinqerisht ju thamë, ka një numër shumë të madh që unë kom pas kontakte, që na tek e fundit jemi njerëz, edhe mund të bisedojmë, që individualisht e pranojnë që komplet është gabim kjo marrëveshje. Por se çka do të ndodhë në qoftë se vjen, ajo është këtë një çështje tjetër, pra që ne nuk guxojmë me shku deri aty. Prandaj po bëjmë presionin dhe do të ta kundërshtojmë që ajo mos të arrijnë kuvend. Sikur të ngritej zoni tamam arsyeshëm dhe për çka dhe normale ka dhënë secili betimin si deputet, të mbrojë interesat e qytetarëve të Republikës Kosovës, atëherë kjo nuk do duhet vinte. Prandaj duhet t'i bashkohen aty në kolegëve deputet që kanë guximin parsor, pra për ta kundërshtuar edhe shefin e qeverisë, po edhe shefin e partisë, në raste që kanë bind veten se kjo me të vërtet është faktike. A ka mos fillimisht konsenzus për një datë kur do të vjen demarkacioni, a do të vjen brenda korrikut e para Zema e dyta reagimi mbi këtë sugjerim që pranove nga zonja Xhiva? Jo, ne po flasim për 2-3 tema, domethënë që po lidhet me mandatin e deputetit edhe me punën e kuvendit. Edhe sigurisht që tash edhe krejt fokusi normal nuk po largohet nga këto 2 tema që janë të rëndësishme. E para deputeti është
një zonal, dhe më thonë nuk është deputeti një katune, asë një qyteti, mund vinë nga një zonë, por është i votum në gjithë Republikën e Kosovës. Ma mirë është fjallë. Ashtu si që mund dhe pambarësisht, a do të ishte demarkacioni me Malin e Zi, apo me Macedonin, apo me Serbinë në Tardhmen, me këta kufi, ne duhet ta kryjmë mandatin me përgjithësi dhe të vendosim me votën, ashtu edhe me vullnetin çfarë ekziston. E para është asnjë dokument rreth kësaj marrëveshje nuk ka në Kuvendin e Republikës Kosovës. Edhe janë të dy kolegë, nëse kanë këta dokumentin zyrtar, le të thonë ne e kem dokumentin zyrtar te asaj marrëveshje të cilën deri më sot nuk e ka asnjë deputet, po flas i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Nuk e di ai kanë deputet tjerë. Dhe kjo edhe në anën profesionale, sepse nuk jemi të asaj fushë, por edhe në anën të ushtrimit të mandatit do të jetë për një pjesë tjetër. Pse? Kjo është edhe kërkesa pse ne kem kërku debat. Deri me tani kem pas nuancat e paraqitjes, zgritjes, dikush ka thonë, për shembull ka pas antar nga opozita që kanë thonë këtë po e përdor vetëm për një arsye, një kauzë politike opozita, domethënë i ka përdorur si dy tema për me ngritë edhe tensionin publik, edhe protestat, edhe gjitha këto. Pjesa tjetër thotë që ka njerëz që thotë nuk pajtohena me këtë formë se si është paraqitën, dhe mbi bazën e kësaj edhe neve duhet ta ndërtojmë edhe vendimin. Këtu mendoj që nuk ka pyetje, nuk është pyetje leadershipi. Këtu është pyetje interesi, mbi të gjitha edhe është pyetje një vendemarrje çfarë duhet jetë mënyrën më të mirë të mundshme. Sepse për këtë vit kufitare, tash po flasim edhe në aspektin personal, ne kemi fol para se marrë çështjat e demarkacionit. Kemi fol edhe në mandatin e kaluar kur liria lëvizjes është cënuar jo rrallëherë, domethënë nga pala malazeze, njerëz që i kanë shfrytzuar ato bjeshk, sepse është e vërtetë se un kam edhe të fshatit tim, domethënë Strelci Tolt, kam mbi të gjitha edhe kam edhe të dajve të mi që i kam vinë e parë gjakut që janë në atë pjesë dhe normal që jemi të njoftun edhe kemi bisedu çdo herë edhe me banori, kemi prit edhe në grup parlamentar të LDK-s, po flas edhe pjesëtarët nga ajo trevë dhe kemi debatuar gjëra gjatë. Por kjo besoj që nuk shtrohet kështu. Është dashur më ushtru pak më ndryshe që nga fillimi. Ne po thojmë, domethënë është kjo rasishmëria, është nënshkruar marrëveshja, tash po na çit një para aktit krym. Po jo, Kuvendi nuk e ka dhënë fjalën e vet. Po Kuvendi ta kishte dhënë fjalën e vet, atëherë mendoj që nëse është gabim ajo çështje që ka zëra të ndryshëm, unë sinqerisht për kur flitet për territorin e Kosovës, ndoshta nuk do të ishta popullist në atë aspekt, sepse nga këta njerëz që ndoshta shpesh herë deklarojnë ka pasur deklarata të mëdha, domethënë bashkimit trojave shqiptare, edhe në fundit e kanë afru Koxhangat Kosovën, e kanë shpall, e kanë ngrit dorën për pakot Atisarit, domethënë dhe e kanë vendosur kështu siç është Kosova sot, e janë shku të reduktuar atë populizmin e madh, po kjo nuk është arsye dhe besoj që nuk ka temë. Kuvendi duhet vendos mbi bazën e dokumenteve. Dhe ne duhet shohim. Nëse personalisht, tash nëse flasim për individin, për komisionin, i kemi thonë rejtë, i kemi thonë seancë plenare, i kemi thonë përmes mediume publike, i kemi shtruar në stade forme, i kemi ngrit akuza që për mendimin tim unë kam menduar që janë të bazuara për korrupsion, domethënë në agjencinë kadastrale e tjerë. Dhe kjo nuk mund të apostrofohet as një grupit politik, as individualisht. Ka deputet që e kanë përgatitje profesionale, mendojnë që e kanë përgatitje profesionale, mendojnë që kanë dokumentacion adekuat dhe e kanë kriju bindjen e kundërshtimit. Unë këtu ndoshta nuk e kam dëgjuar, ka bisedu dikush nga kolegët e mi deputet, por në Këshillin e Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike të Kosovës është debatu kjo çështje. Domethënë është debatu, kanë diskutuar 3-4 individ që mendojnë që e njohin këtë fushë, kanë paraqit mendime, kanë dhënë opinionin e vet, edhe mbi të gjitha kanë dhënë edhe propozime se si me ecë këtë çështje. Unë ato mund ta garantoj që asnjë vendim, po flas ndoshta pak më shumë edhe në emër të gjithë deputetëve, sepse bisedojmë, kontaktojmë, nuk është biseduar në grupin parlamentar, se s'ka si temë, deputetët janë shumë të vetëdijshëm se për çka po bëhet fjalë. Mbi të gjitha kërkojnë garanci ligjore, kërkojnë garanci të dokumentave dhe kërkojnë garanci për një vendemarrje. Ai deputet që do të votoj do të jetë shumë i bindur. Edhe sa i përket presionit të leadershipit. Shiko, të jemi të sinqert, deputet kanë lëviz të opozitës, kanë ndru partije. Deputet ndrojnë parti dhe më pas mund të kalojnë në njëra nëse po flasim të presioni. Do më thonë, nga opozita kanë ndru ka lëvizje të deputetëve, do më thonë në për grupe parlamentare, të pavarën, e tjerë. Nuk duhet shikohet kjo në këtë mënyrë edhe në këtë formë. Të kaj?
edhe të pozitës. Unë po flas, nuk thash për opozitë, sepse jemi ka debatojmë pak më ndryshe, se si kam të pozitë, si kisha thonë edhe për ata dhe i kemi edhe na mendimet tona pse ndoshta kanë ndrua sepse kanë lëviz. Po du me thonë që puna e kuvendit, mandati deputetit nuk shikohet selektiv. Kjo është punë pak edhe grupore, është mandat kushtetues, edhe mbi të gjitha është përfaqësues. Nëse këtu ndalemi dhe kërkojmë që me avancu këtë çështje, besoj që edhe shoqëria civile, edhe këta që monitorojnë, mbi të gjitha edhe bashkësia ndërkombëtare, sepse ka shumë partnerë që mbështesin financiarisht komisionet e të tjerë, qoftë për lëvizje brenda vendit, komisione lëvizje jashtë vendit, trajnime e tjerë, dhe besoj që do t'i shkriju edhe një imazh i mirë, edhe një perceptim i mirë, edhe për deputetin individualisht, por edhe kolektivisht. Pse po e them këta? Shikoni sulmet, domethënë që bëhen kanjëherë. Për mua, është liria shprehja e mendimit lirë, edhe përmes mediave, edhe përmes shoqërisë civile, edhe gjitha. Domethënë, shikoni për shembull ku kemi na ngritjen e çështjes pagave të deputetëve, edhe të privilegjeve të tyre. 1 milion herë është thonë nga deputet, që deputetet nuk e kanë asë një privilegj, asë një imunitet, asë një formë të kompenzimit jashtë asaj që e bën punën si deputet. Krejt pjesë tjera janë individuale, ato që e tha deputetja, a punon e dikon privatisht, a nuk punon, është ligji për konflikt interesit, ligji për deklarim pasurisë. Nuk u tha që po shkelin ligjin, e tha në kuptimin e përkushtimit. Edhe të kuptimin e përkushtimit. Domethënë, këto janë shumë tema që ndoshta në një format edhe të bashkëpunimit, edhe të kërkesës që me të i kalu nga njëherë perceptimet selektive, domethënë politike, mund të kryojmë edhe imazh më të mirë të kuvendit Kosovës. Këtu e tutje situata është me çka do të merremi pas reklamës. Qëllimet pa planifikim besin vetëm ëndra. Andaj, filloni kursimet që sot drejt realizimit të qëllimeve tuaja. Afatizoni mjetet në NLB Banka dhe përfitoni norma speciale interesi. Oferta vlen deri më 31 gusht. Ju mirëpresim NLB Banka. Ne ishim duke folë jo vetëm për punë deputetëve, por edhe për efikasitet edhe mënyrën se si të vazhdohet këtë tuti, zoni Axhiu. Po, para se të vazhdojmë, mendoj pak diçka rreth asaj që ka thënë Armendi. Për mua janë 2 pikpyetje. Tha disa nga deputetët e partisë nga vjen të LDK-s, pra, ose bashkolegët e Armendit, mendojnë që kanë përgatitje profesionale. Unë nuk isha me thonë kështu dhe nuk ish dasht ju ta thonë kështu. Mendojnë që kanë përgatitje profesionale, veç pak. Që kënë bindën se kanë drejt për atë. Janë ekspert, sepse ato përgatitje profesionale janë doktor shkencë, ato e kanë arritur. Me mendu ju, po mendimin tim. Shkojmë kredenciale individuale të secilit deputet. Deputetet, Armendi tha, deputetet, duhet më ju referua asaj çka tha, deputetet janë të vetëdijshëm, me pat fjalën për deputetet e partisë vet, janë të vetëdijshëm për çka po bëhet fjalë. Po, absolutisht. Sikur të është vërtet kjo që po thoni, jeni të vetëdijshëm për çka po bëhet fjalë, atëherë Armendi tha, ma herët, do të thotë, është dashur ne tash duhet debatojmë për këtë çështje. Jo, që nuk kam rrinë kuvend. Nuk kam rrinë kuvend, po megjithatë, unë po e pyet Armendin, cila nga marrëveshjet që nënshkruan në Bruksel është debatu, ka qenë transparente qeveria tek deputetet, pra, është një rezolut e mandatit kalum që detyron qeverinë që me raportu për çdo marrëveshje. Para se të nënshkruaj, nënshkrimi konfirmon që ajo është punë e kryer. Sepse vendi ja ka dhënë mandatin qeverisë për me bisedu, me dialogu dhe me arrit marrëveshje. Sikur ta lejojnë deputetët. Edhe ka kritikuar për mos transparencë. Nënshkrimi nuk ish dashur të bëhet, ish dashur të bëhet debat, tani të vendoset nënshkrimi. E kishim vlerësuar seancë plenare, a është dashur a nuk është dashur. Kur është nënshkruar, nuk është leju që të zhvillohet seanca plenare, për marrë deri te një përfundim i tillë, a është në rregull nënshkrimi apo nuk është në rregull. Kjo është mendimi im. Edhe te çështja e asociacionit, kryeministri ka thënë që e njëjta, por nuk është temë sonte. Prandaj u vërtetu që ka bërë shkelje. Po flasim parime, se jo shkelje. Po flasim për 2 çështje vitale, Albert, cilat 23 nene janë kontestueshme kështu, mas puti thënë. Po flasim për shndrimin e forcave të sigurisë në forcat armatosura që kanë ja 2 vjet që është temë. Edhe po flasim për një kuvend esencialisht pa aftë për me procesu çështje madhore. Edhe nëse ashpërsojmë pak, a mund të themi që po flasim për një legislaturë të dështuar deri më tani?
Kisha dash të mundal 2-3 gjana cilat u cekën më herët. Është e vërtetë që mandati i deputetit është individual, edhe përgjithësia është individuale, me votën secili deputet bën në kuvend, edhe ndëshkimi është individual, për mos punën e tyre nëse konstatohet, përmes votimit që qytetarët mund ja bëjnë për një rizgjedhje në legislaturën e kaluar. Dhe nga këtu na e shohim edhe në bazë statistikave, cilat i kem marrë realitetin e deputetëve ndaj grupeve parlamentare, 80 deputet janë mbi 95% lojal ndaj qëndrimit të grupit parlamentar. Dhe në këtë mënyrë mund të konstatojmë që një masë të madhe ndikimi i partisë është i shprehur edhe ndaj deputetëve dhe vendimet që ata i marrin në kuvend janë të ndikuara nga leadershipi i subjektit të tyre politik. Sa më shumë që deputet do të mund vendosnin në mënyrë individuale, besoj që vendimet do të ishin shumë më të mira. Çështjet të cilat diskutohen në kuvend, u përmend ligji i buxhetit. Ka që 3-4 vite, qoftë shkurtimi i buxhetit, qoftë miraktimi, ka lënë në procedura të përshpejtuara, me afate të shkurtuara, dhe një projekt ligj si buxheti që do një trajtim shumë më të gjatë, më të hollësishëm, ka lënë në këtë mënyrë kaq shpejt dhe nuk e merr kohën që do duhet ja dedikoj këtij projekt ligji, që është më të rëndësishmit në kuvend. Tek lëvizjet e deputetëve, raporti është 6-4. Janë 6 subjekteve opozitare që kanë lëviz, 4 të atyre në pushtet. Kështu që është e dyanshme dhe nuk është vetëm tek opozita. Kurse janë 22 deputetë cilët e kanë dorëzuar mandatin, nuk e kanë dashur mandatin e deputetit. Dhe ky numër është kaq i madh nëse krahasojmë me herat e kaluara. Ka komisione të cilat nuk e përmendë dëshkimin individual që kontestohet për shkak se më herët thash që ka njerëz që për një mandat kanë folë një herë edhe prapë i kanë marrë votat, gjë që s'po del që bash i kanë ndërshkuar elektorati vet ata. E para, e dyta, po përmendet gjithnjë ma zëshëm mundësia e kthimit në listat mbyllura. A mendon që e kish përmirësuar punën e kuvendit, a mendon që formati i zgjedhjeve është gabim edhe një prej arsyeve pse e kemi këtë kuvend ose këtë përbërje? Po edhe ky ndëshkim individual do të ishte shumë më i mirë nëse dhe më meritor nëse do të kishim një sistem ndryshe zgjedhor. Në bazë të statistikave cilat gjithmonë i kemi bën duke monitoruar punën e kuvendit, e shohim që deputet cilët janë zgjedhur në kuvend fal listave të hapura, nuk janë më rebel në raport me ata cilët kanë qenë të renditur më lart në subjektet e tyre politike. Përkundrazi, këta cilët kanë qenë më të preferuar të partisë dhe janë rendit më lart në listat e partive politike, janë deputet që kanë lëvizë dhe kanë kaluar në subjekte tjera politike. Qoftë në subjekte tjera, këta më të privilegjuar kanë kryer lëvizje dhe janë vetëm 2 deputet cilët kanë qenë më poshtë renditur dhe që kanë dalë si deputet. Ose ki rastet që kanë qëndruar brenda subjektit, po nuk janë pajtuar me pjesën e tjetër të grupit parlamentar. Janë marrë rebel, prapë kanë qenë më lart renditur. Kështu që zakonisht argumenti tani që dhe ajo arsyeja pse subjektet politike po dëshirojnë të mbyllin listat është që ti kontrollojnë më shumë deputet. Po kjo është gabim për shkak se nuk është masa cilën ata po dojnë me arrit përmes së mbylljes së listave zgjedhore. Dhe pikërisht kjo do duhet të ishte agjenda tani në kuvendin e Kosovës që të kalojë përmes një reformimi të sistemit zgjedhor. Ka tash 10 vite gati që nuk ka pasur një reformim të duhur prej vitit 2007. Nuk ka reformim të sistemit zgjedhor. Rregullorja punës kuvendit qysh nga viti 2010 nuk është rishikuar dhe obligohet që secila legislaturë ta ketë rregulloren e vet. Dhe nëse ne do të kishim një rregullore të rishikuar, shumë nga këto probleme që dolën si pasojë këtij ngërçit institucional në fillim të kësaj legislature nuk do të ndodhin. Dhe shumë kohë po harxhohet në tema të cilat nuk prekin direkt qytetarin. Edhe shumë ligje tjera cilat janë duke bllokuar në kuvend po pengojnë zhvillimin normal të jetës. Vlen përmend këtu ligji për modernizimin e shërbimeve të kardiokirurgjisë invazive, një marrëveshje ndërkombëtare e cila do duhet ratifikohej në kuvend. 5 deputet të bllokuan këtë marrëveshje për interesa krejt tyre dhe s'voni patëm një rast ku një pacient kishte mbet në sallë për shkak se kishte dështuar në kirurgji aparatura me të cilën do duhet të modernizojë nëse do të miratoj kjo marrëveshje në kuvend. Pra prek jetën e secilit qytetar, kjo dhe pasojat do t'i vujnë qytetarët nga kjo mospunë e kuvendit që është aktualisht. Kjo është diskutim edhe pak teorik të cilin du ta vazhdoj puna e listave karshi kvalitetit të deputetëve edhe përgjithësisë që e kanë para elektoratit si fenomen.
fakt për çështjen e sistemit elektoral në Kosovë mendoj që nuk mjafton një minutazh kaq i vogël për ta prek sepse është pas ndryshim pozitiv, atë që po e ngushtoi pyetjen krejt. Ja, mendoj elementi themelor është demokratizimi i partive politike që më pas ajo mund më reflektuar edhe në formën se si përzgjedhen njerëz, si përcaktohen listat, si përcaktohet renditja, krejt shumë e radhë. Ndërkohë që nga fillimi ne kemi qenë për listat hapuna, që ato të vazhdojnë që njerëzit të kenë të drejtë të dinë kanë për votojnë dhe pse po e votojnë. Po në fakt, nëse kështu përmbajtje, po del që ne legislaturë ma kualitative kemi pas listat të mbylluna, sa mas i kemi hap listat. Definitivisht, nëse këshyrëm në atë kontekst. Por kontekstin e parimit demokratik, o shumë më mirë me që listat hapna dhe kështu na me vazhdu. E di do në menoj që ne kemi një shkputje në momentin kur deputeti po zgjidhet, definitivisht po ka një shkputje më me bazën elektorale. Ma sikur është këtë shkuptu pozita deputetit, posti deputetit sikur është kuptu që duhet gëzu veç privilegjet që sjell ai post, po jo përgjegjësitë që i ka. Që në fakt duhet të ishte e dyta. Ti ke përgjegjësi kur të flasësh në emër të njerëzve të tjerë, të vendosësh në emër të njerëzve të tjerë. Nuk ka përgjegjësi më të madhe dhe më sublime se sa më tu derivu ajo e drejtë. Dhe çfarë ndodh në Kuvendin e Kosovës? Shumica prej deputetëve ose ju konvenon që mos me punu shumë sepse pritojnë me punu, po kemi një pjesë tjetër për fatin e keq që nuk dinë. Dhe sorollatën aty. Nuk është era parë që mbrana një komisioni nuk dinë çfarë agenda. Ka ndodhur deputeti kur ka thonë hajde bën me letra se zip se ku marr. Ka pas deputet Kuvendit të Kosovës që ka lypshëm mbledhjet e komisionit më maj dikur mas ditës sa i gjatë ditës është i zonën me punë tjera. Ka thonë alom diku në mbrëmje zotit. Domethënë e shesi punë terciare të parëndësishme. Domethënë mendoj që kjo ka ardhur si rezultat i keqkuptimit e para individual të deputetëve dhe më pas që i ka konvenuar shumicës edhe të pushteteve tjera. Dhe tash çfarë? Unë thash më herët sikur e kanë shndruar veten me vedi ose pa vedi në spektator të proceseve politike. Pyeteni secilin deputet. Nuk e ka idenë ç'a ndodh me FSK-n dhe kur ka marrë FSK-ja në agjendën e kuvendit. Pyeteni deputet, kur ka me qenë asociacioni tem kuvend? Kur ka me qenë demarkacioni tem? Qa po ndodh me procesin e liberalizimit vizave? Qa po ndodh me vendet reja të punës? Qa po ndodh me reformën kushtetuese eventuale? Qa po ndodh me reformën zgjedhore? Unë e pasin idenë se kur qysh tek, jam i sigurt për pjesën dërmuese tyne. Pse? Interesi i tyne mungon maksimalisht. Sepse po një far komoditeti absurd dhe gjithmonë kush e psojnë ata që i kanë votu këta. Nuk po e them vetëm këtë legislaturë, po flas për konceptin e deputetit dhe në funksion të parlamentarizmit në përgjithësi në Kosovë që është ndërtu. Dhe unë kur e shoh këtë çësje shumë të zbetë të deputetëve, them sigurisht edhe këta po pajtohen që ky institucion s'duhet me pas vlerë. Po nuk guxojmë me menu kështu. Ky institucion është më i lartë në këtë vend. Sistemin parlamentar që ne kemi ndërtu. Republika jonë është republikë parlamentare. S'mund të kuptohet ndryshe. Deputeti është posti më i rëndësishëm që mund ta privilegji më i madh që mund ta ketë dikush. Vetëm ta gëzosh si post dhe si till. Të realizosh atë, të marrësh vendime dhe gjithmonë funksion. Çka? Ta përmirësosh jetën e njerëzve në Kosovë dhe jo eventualisht, si tash zoti Zema i po thot asnjë privilegj nuk e ka deputet. Po duhet më thonë këtë, që ne kemi qenë ata cilët ja kemi humbur një pjesë të madhe të privilegjeve të pakuptimta që ja kanë pas vendosur vetes ta. Po tashti ne kemi pas privilegje të cilat asnjë vend i rajonit nuk i ka dhe nuk i ka kuptuar si tillas. Gjykata kushtetuese i ka quajtur ato dhurata suplementare, jo pensione suplementare. Ne s'kemi ligj për pensionin në Kosovë si duhet rregulluar, sistemin pensional të tjetër, ne kemi rregulluar pension suplementar për deputet, të cilët ne vazhdimisht po themi që s'po punojnë si duhet. Dhe tash unë normalisht që them, pozitat udhëhecën në Kosovë, pozitat publike të rëndësishme, duhet të keni çësje pak më të veçantë. Pas mundemi të kemi çësje selektive për deputet, ndërkohë për pjesë tjera jo. Hajde të ndërtojmë sistem i cili është funksional dhe më pas mund të jetë kogjo kompatibil edhe me gjendjen ekonomike dhe sociale në vend. S'mundemi me menu ne përderisa e kemi një pension në Kosovë 80 euro një sem sociale, ose tash është bërë hajde 200 euro, të kemi pension në Kosovë që kalon shifrën mbi 1000 euro. Po s'mundemi. Ne mund të mendojmë për variante të tjera nëse kemi fonde suplementare, që i bjen gjatë kohës sa këta kanë mandatin e deputetit, të kontribuojnë atë fond suplementar. Dhe jo ti marrin më pas si dhurata suplementare. Po them, dëshira ime çfarë do të ishte, që jo vetëm parti, sepse unë kam vështirë pak me da kuvendin në dy tabore, në partitë politike opozitare dhe pozit,
Sepse unë do doja ta shija edhe pjesën e cila është pjesë e pushtetit në thirrje të vazhdueshme të kontrollit të qeverisë, sepse i bën mirë këtij veni. Besojmë nëse ka pyetje parlamentare nga partitë politike, nga deputetët që vinë nga pushteti, i bëjnë mirë vetë qeverisë, i bëjnë mirë punës tyre, sepse deputeti këtë funksion do duhet ta kishte. Ta shijo, ta sfidonte në vazhdimsi, sepse do të ishte nështë edhe në armiqësi me vetë leadershipin e tyre. Por funksioni deputetit kështu duhet kuptohet. Për me parafrazuni deputet të sigur mos me qenë të jetu në Kosovë. E ka njerë sigur kjo është e lashe kryesore dhe konceptet e mija kur për adresuar. E qartë, mirë, po flasim për të dëshirueshmen në anën tjetër, parafrazimi ishte imponueshëm për shkak të mënyrës se ishte prononcu deputeti. Mirë, po 2 herë tha drejtoni gjatë emisionit që jeni shndru në spektator, zotri Kurteshi edhe me këta du ta përfundoj emisionin. Nëse pajtoheni me këtë punë si dilen nga kjo situatë si pas jush? Po, spore, më lejoni që kthejmë edhe njerë taj konstatimi se deputetët nuk kanë mjaft informacione, nuk kanë dokumenta, por e dim për çka po bëhet fjalë. Faktet në lidhe me demarkacionin ekzistojnë, kufiri ka ekzistuar tje edhe nëse vjen në kuvend mund të vrejet, si po nuk është tem e vetë me sonte. Mirë po, ajo që nuk po marrim përgjigje nga kolegët në pozitë është se ata nuk janë sigurt as vetë se çka do të bojnë në momentin e caktuar, e kjo flet për mungesë të pavarësisë së tyre. E dyta, ju ma herët thatë se çka do duhet të ndodhë në të ardhmen dhe për këtë mandej nuk diskutu, mendoj që komisioni duhet shkarkohet, të rifillojnë bisedimet për përcaktimin e kufirit ashtu ku duhet, zajednica të mos vjen në kuvend, sepse për këte është konstatuar se qeveria ka shkel kushtetutën dhe qeveria duhet të shkoj për shkak të kësaj shkelje. Çështje tjetër që u përmend këtu, forca e sigurisë dhe u tha që nuk dihet kur do të vjen këtu dhe nuk din shumë çështje që do të vinë kuvend. Kjo është pajtohem që në shumë raste për shkak të mos interesimit të deputetëve. Po kësaj kontribon shumë edhe mos respektimi i planit të punës nga kryesia, nga ata që e plasojnë ranin e ditës, prandaj nuk është çudi që deputetët ndonjëherë edhe nuk e dinë se kur çka vjen. Sa i përket privilegjeve, cilat përherë përcillen me përgjegjësi, deputetët, unë mendoj që kanë privilegje janë të ardhurat që janë mbi mesatarën dhe ato të arrisin edhe përgjegjësien, është kërku, janë kërku privilegje që edhe për mu kanë qenë të pakuptim të pensioni suplementar, se na as nuk kemi luftu, as nuk jemi në minjera të punu, po e krymë një punë shumë komod, unë kam qenë mandatin e 3 deputet dhe kom votu kundër kësaj, mund hulumtohen këto dokumente atje, dhe mendoj se edhe sot ka shumë gjërat cilat unë si kuptoj pse duhet deputeti mi marë. Deputeti e ka rrogën, plus merë më ditje pse merë në seancë. Po ti rrogën e merë pse duhesh me shku në seancë, pse më ditje. Njerë unë kom pyet pse mos më dhon më ditje, ata nuk vinë. Po jo, nëse nuk vinë, duhet mi avnal më ditjen, jo mi avnal dhe ka një më ditje. Domthon këtu është keq përdorim nga vetë ona e kuvendit, sepse vetë ka vendosë për vetë vetën. Sa i përket forcës së sigurisë. Që është temë mirë, po jo sonte. Që është temë mirë edhe më leni, vetëm ta them një konstatim timin, që mendoj që kështu ka mendoj. Derisa kjo në varet prej Beogradit, kur Kosova ushtrisë ka me pas, ana ja kemi bëhet mundur që ata që janë kuvend me neve, e që janë qeveri me Isa Mustafën, ministrat, herë shkojnë Mitrovice edhe thojnë Kosova zemër e Serbijës, edhe vinë këtu i marrin rrogat, edhe shkojnë këta deputet për ditë e Vučići, e vinë këtu, votojnë për interesat Serbijës, kështu nuk do të kemi asnjëherë ushtri. Tentimi për debat pak ma teorik, parimor, për punë të kuvendit, për mënyrën se si të nxjerrët situata dhe për të folë për statistika edhe dëshmi numerike për punën e këtij kuvendit që u tha nga të gjithë që lë hapësirë për të kritikuar, Alberti statistikisht dhe dëshmoj që është punë e dobët shumë.
që po bëhet është i vështirë i realizueshëm për shkak se do të ketë edhe retorik politike në mision gjithsesi. Edhe mbase ky ka qenë një prej fenomeneve duke mos qenë kuvendi aktiv, edhe deputetët, edhe anëtarët e kabinetit, edhe eksponentë të opozitës shumë a shumë kanë qenë zënë nëpër media, duke debatu dhe polemizu njëri me tjetrin se son kuvend edhe kjo u po edhe sonte me idenë që nëse këto tema do të shkojnë në kuvend dhe do të fillojnë të trajtojnë pikrisht atje ku është edhe arena dhe njerëzit do të fillojnë të bëjnë punën për shka jënë thirun edhe për shka marrin edhe rrogë dhe meditje, si që presizoj zotëri Kurteshi. Unë këtu do të përfundoj misionin duke falenderu Ismail Kurteshin, Teuta Haxhiun, Armend Zemajn dhe Albert Krasishin, drejtonin nga të përhershmit. Këtu është lajmëre Kliku për sonte, shihemi nesër, miru pafshim.